Për çdo që beson dhe për çdo që nuk beson tek kauza e protestuesve në Zvërnec, një gjë është e sigurt, se banditët, të cilët ndjen në pamje, që tërheqin zvarë dhe dhunojnë qytetarë shqiptar protestues, nuk kanë vend në Shqipërinë e vitit 2026. Reagimi i sotshëm i policisë së shtetit me arrestimin e individit i cili tërheq zvarë dhe dhunon një qytetar protestues është në hapin e duhur. Po ashtu, nxjerrja e të gjitha përgjegjësive dhe hetimi deri në fund i zinxhirit të policisë së Vlorës, e cila nuk garantoi të drejtën kushtetuese të shqiptarëve për të protestuar, është në hapin e duhur. Përtej çdo debati mbi pronësinë, mbi investimin e kështu me radhë, që do të kemi mundësi që t'i bëjmë në ditën e vijim, sot ka ardhur koha që banditët të cilën e pamdje nuk janë polici private. Nuk mund të quhen polici private dhe duhet t'u hiqet licenca që ju është dhënë për polici private, sepse nuk din cila është kompetenca e tyre. Turpëron Shqipërinë.